Në Shqipëri, prokurori i përgjithshëm Adriatik Lalla thot se lufta ndaj korrupsionit në sistemin e drejtësisë është e mundshme, por se kjo kërkon vullnet nga të gjitha institucionet dhe faktorët politik dhe social të vendit. Në një intervistë ekskluzive me Zërin e Amerikës, një vit pas marrjes së kësaj detyre, zoti Lalla flet për çështjet e ditës, që nga vlerësimet për paketën antikorrupsion të qeverisë, hetimet për ndërtimet pa leje, për privatizimin e Alpetrolit, çështjen Gërdeci dhe Lazaratin. Me zotin Lalla bisedoi korrespondenti ynë në Tiranë, Armand Mera. Zoti Lalla, faleminderit për këtë intervistë, e cila në fakt koincidon edhe me një vit që nga momenti kur ju keni marrë detyrën e prokurorit të përgjithshëm. Më lejoni ta nis me një çështje e cila është e ditës. Sot Transparency International prezantoi raportin e ri vjetor për korrupsionin ku pozicioni i Shqipërisë është përkeqësuar. Sa e ndjen veten përgjegjëse prokuroria në këtë situatë korrupsioni kaq të përhapur në Shqipëri, pak tonë siç është perceptimi i publikut? Faleminderit për ftesën e emisionin tuaj dhe për urimin me rastin e një vjetorit tim në detyrën e prokurorit përgjithshëm. Problemi i korrupsionit është një ndër çështjet kyç për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian dhe një ndër kriteret kryesore që partnerët tanë kanë vendosur për integrimin e vendit në të strukturë. Njerëzit, lufta kundër korrupsionit ka qenë një ndër prioritetet e punës time me ardhjen në detyrën e prokurorit përgjithshëm. Prioritet të cilën jam përpjekur ta realizoj nëpërmjet të gjithë, duke shfrytzuar të gjitha hapësirat ligjore, duke vënë në punë gjithë sistemin e prokurorisë për të luftuar këtë gangren të shoqërisë shqiptare. Zoti Lalla, duke mbetur te korrupsioni, pak ditë më parë emisioni Fix Fare pas një hetimi të tij nxori në pa një zinxhir korrupsioni, pagesa gjyqtar, prokuror, avokat, sekser. Natyrisht ju patët reagimin tuaj si institucion për sa i përket prokurorëve të përfshirë. Por me jetë kam përshtypjen se nuk bëhet fjalë për një rast të izoluar. A duket se sistemi i gjyqësor, sistemi i drejtësisë, ashtu siç në të vërtetë është dhe perceptimi i publikut, ka një korrupsion mjaft të gjerë? Si mund të dilet nga kjo situatë? Perceptimi i publikut normalisht lidhet me rastet me të cilët qytetarët ndeshën nëpër dyert e sistemit të drejtësisë. Kjo situatë mendoj se është e kapërcyeshme, nuk është e pakapërcyeshme, por duhet një bashkëndim i punës me të gjithë institucioneve ligjzbatuese në Shqipëri. Tek ne ekzistojnë të gjitha mekanizmat e duhur ligjor që kjo fenomen të ndëshkohet, por duhet vullneti të gjithë faktorëve politik, social, medias, qytetarëve që të vënë përpara përgjegjësisë ligjore gjithë zyrtarët që abuzojnë funksionet e tyre. Ka një nismë së fundit të qeverisë, një projekt ligj apo siç është paraqitur një paketë antikorrupsion, e cili parashikon që korrupsioni ta konsiderohej si një krim të rënd dhe përpasoj të gjykohet tek gjykata e krimeve të rënda. Por dje pati vërejtje nga misioni i asistencës amerikane Obdati. Juve sa efektive e shikoni këtë ndërhyrje? Lidhë me këtë nismë të qeverisë, ne kemi paraqitur sugjerimet tona, të cilat i kemi vënë dispozicion si qeverisë ashtu dhe komisionit të ligjeve, të cilat besoj se do të merren konsiderat gjatë shqyrtimit të këtij problemi në komisionin e ligjeve. Në vlerësimin tim personal, gjykoj se duhet parë kjo paket, pasi ka nevojë për disa rregullime të nevojshme. Pra jo çdo rast që është parashikuar në paketën e qeverisë mund të gjykohet nga të hetohet apo të gjykohet nga prokuroria apo gjykata e krimeve të rënda. Zoti Lalla, që prej 23 qershorit, ose më mirë që prej shtatorit, në Shqipëri ka një majorancë të re. Cilat janë marrëdhëniet tuaja me këtë majorancë? Kujtoj që zoti Rama pati një takim me ju përpara se qeveria të merrte detyrën dhe ai madje deklaroi se prokuroria ka qenë anemike në betejën kundër korrupsionit deri në atë kohë. Duhet të theksoj faktin se prokuroria është një institucion i pavarur kushtetues. Detyra ime si prokurori përgjithshëm ashtu si dhe çdo prokurori në Shqipëri është përcaktuar në ligj, ashtu dhe garancia në detyrën e së gjithë secilit prej nesh. Unë kam pasur marrëdhënie korrekte me të si me majorancën e kaluar të shu edhe me aktuale. Do të theksoj faktin se në detyrën e prokurorit të përgjithshëm
jam zgjedhur me një lloj konsensusi të gjerë politik, detyrë të cilën besoj se do të vijojë të jetë e tillë në vijim. Prokuroria e Përgjithshme ju bashkangjit aksionit, të themi të qeverisë për goditjen e ndërtimeve paleje. Madje në fakt ju që në shkurtin e kaluar kishit nisur hetime ndaj kryetarit të bashkisë së Vlorës për dy ndërtime në këtë qytet. Megjithatë ka debate edhe për një tjetër ndërtim në qytetin e Vlorës në breg të detit dhe ish drejtuesi inspektoratit të ndërtimit ka deklaruar se ai për këtë ka patur një dosje që në 2011 në prokurori. Cili ka qenë fati kësaj dosje? Lidh me rastin në konkret, çështja në proces hetimi në prokurorinë e rrethit gjyqësor Vlorë. Ndërsa për rastin e kryetarit të bashkisë së Vlorë, dosja mund të aliqesh në proces gjykimi në gjykatën e lartë për të përcaktuar se cila gjykatë do të shqyrtojë rastin në fjalë. Duke mbetur sërish tek pallatet, zoti Lalla, para zgjedhjeve pati një debat të lidhur me një pallat familjarëve të bashortes së zotit Rama. Atëherë u tha se prokuroria kishte regjistruar një procedim penal për këtë rast. Më aq sa unë mund të kujtoj tani për rastin konkret, ndoshta rasti është vendosur mos fillimi i këtij procedimit penal. Zoti Lalla pati një proces të gjatë privatizimi për Al Petrolin, i cili në të vërtetë dështoi dhe shteti sot e kësaj dite nuk ka marrë të paktën 85 milion siç përcaktonin në rregullat e kontratës. Edhe për këtë rast, me sa di unë, prokuroria ka nisur hetimet. A ka ndonjë zhvillim se cilët janë personat përgjegjës për gjithë këtë situatë? Në mjaft raste i kërkohet organit të prokurorisë nisja hetimit për çdo debat ose çdo problem që mund të ndodhin mes palëve në Shqipëri. Po nuk është institucioni prokurorisë që kanë të gjitha rastet të ekspertët, specialistët e durët për të hetuar çështjet e kësaj natyre. Prokuroria ka nisur hetimet për rastin për të cilin flisnin, për rastin e Petrolit. Janë caktuar ekspertë që po merr me shqyrtimin e dokumentacionit për mënyrën se si është realizuar privatizimi i kësaj pasurie dhe pritet dalja e konkluzionit të tyre. Zoti prokuror, pati debate të shumë të lidhur me një proces për një ngjarje të bujshme, siç ishte ajo e Gërdecit, e cila u pasi një dështim i drejtësisë. Gjykata e lartë nuk pranoi as ta merrte në shqyrtim rekursin tuaj. Cilat ishin arsyet që u dha dhe a ka hapësira që kjo çështje të rihapet? A ishte një vendim i gjykatës së lartë në të cilën neve nuk mundëm dot të gjykojmë vendimet asaj gjykate. Ne kemi në proces shqyrtimin në prokurinë e përgjithshme një ankesë të familjarëve të Gërdecit dhe të avokatëve të tyre. Prokurorët e prokurisë përgjithshme të ngarkuar me shqyrtimin e rastit janë duke studiuar gjithë materialet në synim dalje një vendimi përfundimtar brenda pak ditë. Zoti Lalla, para se të merrni detyrën e prokurorit të përgjithshëm, ju kishit një tjetër detyrë të lartë, atë të drejtuesit të inspektoratit të verifikimit të pasurive. Mbaj mend që në atë kohë ju disa herë patët ankesa ndaj prokurisë, e cila sipas jush nuk kishte trajtuar në mënyrën e duhur disa denoncime tuaja. Tani që jeni ju prokurori i përgjithshëm, çfarë është bërë? Ishte një fakt se gjatë kohës që unë drejtoj inspektoratin e lartë të deklarimit dhe kontrollit të pasurive, institucioni ynë pati bërë me 10 kallëzime në institucionin e prokurorisë, kallëzime të cilat pothuajse patën të njëjtën fat, që janë pushuar ose mos filluar që në vlerësimin ton vendimi që janë marrë në mënyrë jo të drejtë, jo të bazuar ligjore. Unë u bë rreth një vit, pra u bë një vit që jam drejtim të institucionit, momentalisht nuk kemi asnjë kallëzim nga inspektorati i lartë i deklarimit të kontrollit të pasurive dhe normalisht nuk kam se çfarë të shtojmë tepër. Përveç korrupsionit, zoti Lalla, një tjetër problem për Shqipërinë është ai i krimit të organizuar. Si është i strukturuar ky krim i organizuar? Sa çfarë shtrirje ka ai në ekonomi apo qoftë në politikë? Sa i fuqishëm është financiarisht? Elementet e krimit të organizuar në Shqipëri ka dyshime të bazuara se ekzistojnë. Unë nuk them pas një vizite të suksesshme që patën në disa vende të Bashkimit Evropian, përfshi edhe në Bruxelles, ku diskutuan ndër të tjera edhe lidhe me këtë problem. Ne po synojmë që të gjitha rastet së natyre të hetohen në mënyrë të plotë dhe të gjithanshme. Normalisht hetimet nuk janë të lehta, elementet e krimit organizuar punojnë në mënyra dhe format që të kanë aftësit për të ngulur veprimtarinë e tyre. Megjithatë, ashtu siç ishte edhe vlerësimi
edhe I ekspertëve ndërkombëtar, në Shqipëri nuk ka element të mirëfill të një krimi vërtet organizuar siç ndodh në mjaft vende të tjera. Pra, ka krim që merret me trafikime të ndryshme, po jo të strukturave vërtet organizuara kriminale. Dhe një pyetje të fundit zoti Llalla që lidhet po me krimin dhe trafiket, siç është ai trafiku të drogës. Praktikisht të gjithë e dinin që Lazarati ishte një qendër e prodhimit të hashishit, por rezultatet e vërtimeve të policisë italiane nxorën pa diçka të përmasave mjaft të mëdha. A ka hetime prokuroria për Lazaratin dhe mbi ata që kontrollojnë këtë industri që është disa miliarda eurosh? Normalisht që prokuroria ka nisur hetime dhe lidhje me rastin fjalë. Hetime të cilat vijojnë dhe unë nuk mund t'jap detajet të mëtejshme. Zilala, ju faleminderit. Faleminderit ju, ishte kënaqësi.